Zoti Idrizi, Report TV ka siguruar një draft iniciuar nga Ministri Lesha, ku thuhet se në fakt në ato vende ku ka një minoritet pra 20%, do të lejohet përdorimi i dëgjuesisë në tabelat rrugore, por edhe në institucionet vendore. Si e shihni ju? Së pari do doja që të shpreha mirënjohjen time në veçantë televizionit tuaj, si të parët që e reaguat apo e pat këtë që po ndodhte dhe sigurisht që na keni sensibilizuar edhe ne të tjerëve. Realisht është një gjë që më bën shumë përshtypje, në rast më të mirë duket një lloj mendje lehtësie apo një ignorancë që ignoranca nuk është argument. Në rast më të keq po shkojmë drejt bërjes fakti një strategjie të mirë menduar, të kahershme, që të bëhet fakt Vorio Epiri apo që jugu i Shqipërisë të jetë një vend me një prani shumë të madhe të minoriteteve të ndryshme dhe në këtë rast të grek. Tentativa të cilat kanë filluar që në kohën e vitit 1990 me 6 pikat e Mitsotakis. Ky projekt ligj shumë i dëmshëm dhe besoj që unë i bëj thirrje të gjithë autoriteteve që të jenë shumë të vëmendshëm dhe shumë të informuar për gjithë ato që kanë bëjë me drejtat e minoriteteve apo me diskriminimin pozitiv, është në vazhdon e lëshimeve apo gabimeve që ka bërë qeveria shqiptare së mos të kohëve të fundit. Gabimi i parë fillon dhe është relevant me ligjin për minoritetet. Pra, ky vendim ka dalë në vazhdim të ligjit për minoritetet, të cilin ne kemi denoncuar, kemi folur, kemi dhënë argumente, po me thënë drejtën, nganjëherë në kushtet e kësaj krize politike me dhe mos funksionimit të demokracisë e shtetit ligjor, këto çështje nuk marrin vëmendjen e duhur. Ka qenë absurde se si është e mundur që shteti shqiptar dhe Parlamenti i Shqipërisë të miratojë një ligj ku Shqipëria të dalë me 9 minoritete. Që do thotë Kosova e detyruar nga Pako Aktisari është detyruar të ketë 6 minoritete. Tani, gjëja e parë që më vjen në mendje është fakti që ne e dimë shumë mirë që Shqipëria politike që ne kemi sot, gjysmën e saj, pra gjysmën e Shqipërisë është jashtë në raport me Shqipërinë politike që kemi sot, dhe ne jemi vetmi vend që rrethohemi nga shqiptarët e Malezi, që jetojnë në Malezi, nga shqiptarët që jetojnë në Kosovë, nga shqiptarët që jetojnë në Ilirit, nga shqiptarët që jetojnë në Çamëri. Pra si është e mundur që rreth e qark ti rrethohesh nga shqiptarët dhe ndërkohë brenda dalin 9 minoritete. Sigurisht që jam i bindur që nuk kanë lexuar asgjë as nga Kuvendi Kuadër, as nga parimet, as nga debatet më të mëdha që janë bërë në Europë, sidomos pas luftës parë botërore kur u ribë harta e Europës dhe çështja e minoriteteve ishin shumë relevante, po dhe përdorja e tyre. Dhe mos harroni që janë bërë dhe luftra botërore për këtë punë. Shfrytëzimi nga Gjermania i gjermanëve sudete për sulmuar Çekoslovakinë apo konfliktit Alsas-Lorraine vazhdimisht kanë bërë që deri më sot nuk ka një dakordsi as nga Organizata e Kombeve të Bashkuar, as nga OSBE-ja, as nga Parlamenti Evropian, të një definicioni të mirë pranuar për pakicat kombëtare dhe për të drejtat e minoritetit. Sigurisht që flitet për të drejta individuale, po ndërkohë, siç e dimë, dhe ky është absurdi prapë i ligjit me 9 minoritete, minoritetet ndahen në minoritetet të pakicave kombëtare, në minoritetet lingvistike, etnokulturore, fetare etj. Të cilët nuk kanë të njëjtin tratezë, të njëjtin peshë. Pra gjëja më e rëndë që u bë në këtë ligj është fakti që Shqipëria doli me 9 minoritete dhe absurditeti më i madh është ky për cilën ne po vazhdojmë ta thellojmë gabimin. Sigurisht që nëse do lexonin sadopak për parimet e trajtimit të minoritetet dhe për kufizimit tyre, do të kuptoni që kur flitet për pakicë kombëtare, flitet gjithmonë për një pakicë e cila është në zonë kufitare, pra është kufimi i një shteti tjetër, i cili në atë zonë është majorancë në krahasim me shtetasit e vendit ku jetojnë, dhe fillojnë atë që quhet diskriminim pozitiv. Dhe gjithmonë pakica është e lidhur me zonën ku jeton. Pra të drejtat si pakicë në mënyrë edhe individuale nuk mund t'i transferojë dot nëse shpërngulen për shkak lëvizjes së lirë në një zonë tjetër. E thënë ndryshe, Shqipëria e me sa duket shtetarët para demokracisë apo sidomos para rilindasve kanë qenë shumë të përgjegjshëm kombëtarisht, që në kohën e mbretit Zog Shqipëria i ka pas të njohura
zonat me pakica kombëtare. Flas të minoritetit grek. Dhe ato zona kanë qenë të përcaktuara shumë mirë, pra që në vitin 1937, që ka qenë bashkia e Finiqit, zona e Dropullit dhe zona e Finiqit. Të njohura nga shteti shqiptar edhe gjatë regjimit të Enver Hoxhës, edhe derisa doli ky ligj. Dhe këtu duhet të kujtoj faktin që nëse do t'i kthehemi memorjes, do të kujtojmë faktin që nuk ka pasur asnjëherë debate, tensione, as në Dropull, as në Finiq. Gjithmonë tensionet shpërnguleshin diku tjetër që është Himara. Tani, që atje mund të ketë njerëz cilët kanë një trashëgim, dikush kanë këtë trashëgim nga Greqia. Dikush e ka qef Greqinë, dikush merr pensione nga Greqia, nuk mundet dot që të krijojë një enklav tjetër përveç këtyre dy zonave. Sepse siç e thash edhe në të gjithë ato që lexojmë, ky është një libër shumë relevant praktikisht që është shterues për gjitha këto, për gjithë këto gjëra që ne po flasim, ka një përkufizim shumë interesant. Në vitin 1930, gjykata e përhershme e drejtësisë ndërkombëtare, pra ishte gjyk për drejtat e pakicave e tjerë, deklaron: ekzistenca e një minoriteti është një çështje fakti dhe jo çështje të drejtës për të pas këtë gjë dhe si ndjehesh. Do të thotë që e drejta për të shfaqur si minoritet apo nuk është i drejtë se si ndjehemi ne. Nuk është as çështje që un kam drejt ndihem kështu dhe dua të më trajtosh tillë dhe pastaj të filloj diskriminimi pozitiv. Jo, është çështje fakti. Ti duhet të faktosh që vërtet i përket një pakice tjetër. Në një zonë kuvitare, pra që ka kontinuitet me shtetin tjetër, sepse ndryshe dhe ti këtë gjë duhet ta faktosh. Faktimi vjen vetëm nëpërmjet parimit sujsanguis. Pra, Shpëtim Idrizi, në momentin që lind, del nga materniteti, regjistrohet në gjendjen civile, ku thonë i biri i filanit, me komsi shqiptare dhe me shtetësi shqiptare. Në qoftë se unë do kisha në parimin sujsanguisin babain, nënën, gjyshin, që nuk ishin me komsi shqiptare, ky është parimi sujsanguis, se mos pjesa atësisë, po edhe nënës po e bëjmë kështu si për pozitivitet, atëherë unë do thoya jo, se unë jam i biri i filanit që ka komsi greke. Dhe si ti do të regjistrohesha në gjendjen civile. Pra, nuk ka debat në kuptimin e faktit se çfarë jemi të gjithë. Kush do se sa në çështje e faktit hapi regjistrat e gjendjes civile dhe aty jemi regjistruar, edhe me komsi, edhe me shtetësi. Nëse do ishte çështja si ndjehesh apo të këtyre të ishin konceptin e zonave minoritare, pra zonat të pakicave, ky është një ndër gabimet më të mëdha që e përsëris prapë. Në rastin më të mirë është ignorancë, në rastin më të keq është tradhti kombëtar. Dhe unë mund kujtohet shumë mirë deklarimi i Kociasit, pra që kanë heqë nga ligji për komësit, për minoritet, më ishin zorën 9, por që kanë heqë konceptin e zonës minoritare, që në kone mbretit zog. Dhe më kujtohet që Kociasi ishe shumë entuziast, kur gjatë bisedimeve me ministrin tonë të jashtme, tha kemi arrit një konkluzion, dhe më në fund e hoqën konceptin hoxhist të zonave minoritare. Nuk thotë që është koncept që në kohën e mbretit zog, por për ta stigmatizuar me që gja ishte regjimi komunist, thoshte këtë gjë. Qeveria shqiptare në momentin që ka pranuar heqjen e konceptit zona minoritare, ka bërë një gaf të jashtëzakonshme, sepse mjafton që duhet të kuptojmë që po flasim gjithmonë jo për këta etnokulturorët për këta lingvistikët e tjerë, se këta e kanë fut gjithë me një shport që është gabimi dytë i radhës. I bjen që nëse këta, dikush nga këta minoritar, për masin rast hipotetik, i cili jeton në zonën e Finiqit dhe Dropullit, është i njohur si zonë minoritare, po dhe ky vetë në mënyrë individuale si minoritar, na shkon në Kukës, pra një grup e këtyre shkon në Kukës, atëherë sipas këtij vendimi dhe ligjit kanë drejt që shkojnë në Kukës, thonë, shiko, ne kemi drejt me 1% të kërkojmë, bëjmë kërkesë, dhe pastaj nëse dalim 20% të tillë, atëherë ne kemi drejt që edhe në Kukës ketë dy tabela, sepse kjo që po ndodh, po ju garantoj që nëse ne do ta lejojmë dhe nuk do të sensibilizojmë gjithë opinionin publik dhe shumë të sa kaq, Himara dhe Konispoli e kanë të kryer faktin që do të dalin zona minoritare dhe me dëgjushe në tabela dhe në shkollë. Tani, nëse do t'i shohin që mos mendojë njëri që është një lloj fobie, po është kështu, unë jam gati të hyj në debat me këdo, për gabimin e radhës,
Gjërat janë vazhd. Në 2010 u kërkua që censusi të kishte si pyetje fakultative çështjen e etnisë. Atëherë ne kemi bërë një betejë shumë të madhe para ditës si PDIU, dhe ishin pikërisht amendamentet e PDIU-së që e pamundsuan këtë gjë. Ndërkohë, në çfarë faze jemi ne? Do tentojmë me censusin radhë të 2020-2021, sepse para disa kohësh doli deklaratë e qeverisë greke gjatë kohës që kryeministri Rama ishte në Greqi, ku tha mirëpresim angazhimin e qeverisë shqiptare dhe kryeministrit Rama, që censusi, që nuk u bë para 10 vjet, bëhet prapë me vetë deklarim. Do të thotë që Shqipëria do të harxojë 16.5 milion euro për të bërë ushtrimin e censusit, i cili është vetëm për rezidentët, pra nuk do të marrin pjesë në census ato që janë jashtë Shqipërisë, se censuri është një ushtrim statistikor që bëhet një herë në 10 vjet, bëhet në gjithë botën, dhe pyetjet kryesore aty janë për shkak të demografisë, moshave, pasurisë, etj. Ky është baza e dhënave. Kurse mjaftoi që Greqia të shpenzojë vetëm 650.000 euro nga 650 milion tonë, nëse do ta lejojmë këtë gjë, në mënyrë që të fillojë të kenë nevojë për këtë VKM që do bëjnë tani. Pra janë të treja të lidhura me njëra tjetrën. Ligji për minoritetet, heqja e konceptit të zonave minoritare, ligji për diskriminim pozitiv aty ku do dalin 20% dhe censusi që do dalin ata 20% nëse do t'i lejojmë edhe nëse do të shkelin dhe parimet dhe ligjet ndërkombëtare. Pra në këndvështrimin tuaj përveç se ka kosto financiare, cilat janë probleme që mund të sjellë ky projekt ligj? Kostot janë të fundit edhe nuk i kisha shembull atje. Unë po thoja që qeveria shqiptare për të bërë censusin duhet harxojë një shumë 6.5 milion euro. Tani për integritetin kombëtar edhe për këto çështje nuk ka çmim, pra nuk është çështje çmimi. Ajo që mundova të them deri tani është fakti që agjenda greke për Vorio Epirin, agjenda greke që edhe Himara, edhe Konispolin të kthehen në zona minoritare, dygjushe, me tabela, me shkollë, që nesër i gjithë jugu të kthehet në një zonë ku ne sot na duket çudi, po nesër do shohim vetëm tabela greke, shkolla greke etj. Kërkesë ka hershme me këto akte që ne po bëjmë, po shkon drejt bërjes fakt. Dhe po e u lidh prap. Ligji për minoritetet me 9 minoritete në Shqipëri. Heqja e konceptit të zonave minoritare që ishin që nga viti 1937 dhe pakicën kombëtare e lidhet gjithmonë me zonën. Kështu e lidhet edhe Zogu, kështu e lidhet edhe Enver Hoxha, kështu e lidhet edhe para se ta zgjidhte rilindasi. Ky ka qenë koncepti dhe është koncept i bazuar në koncepte të drejtës për cilën ne po flasim deri tani. Sigurisht që të veprojë ky ligji i famshëm që ne kemi denoncuar dhe atëherë, duhet bërë gati VKM-t se si do implementohet. Pra vjen diskriminimi aty ku do dalin 20%. Por sot në gjendjen civile janë vetëm 3% minoritetet. Atëherë duhet shpiken ca minoritete të tjera. Ku do i shpikin këto minoritetet të tjera? Është gati ligji për censusin, ku deklarimi i qeverisë greke për atë çka ka marrë përsipër Rama, kryeministri Rama, që të bëhet siç nuk u bën 2007 me pyetjen fakultative për etnin, padyshim që do sjellë pikërisht këtë gjë, që do dalin në gjithë këto zona mbi 20%. Që do të thotë që të treja bashk janë në vazhd, në të njëjtin strategji, nën presionin e Greqisë, nën ignorancën në raste më të mirë apo pavëmendjen e zyrtarëve të qeverisë shqiptare dhe do na çojnë në këtë që tashmë më thënë dhe nuk është skenar, se hapat janë hedhur. Zoti Idrizi, në aktivitetet e javës çame keni paralajmëruar edhe protesta pikërisht për këtë çështje. Si do të vijojë aksioni juaj? Sigurisht që për shkak të sensibilitetit dhe jam marrë pak në 10 vjet me të gjitha këto dhe besoj që i njoh mirë, është një gjë që duhet bërë një kampanë alarmi për të gjithë. Dhe prandaj unë ju falenderova dhe si televizion që të parët se nuk kishim dieni se kjo gjë ishte ky projekt ligj. Po ndërkohë, unë sot duhet të shfrytëzoj rastin që t'i drejtohem atyre që po e bëjnë këtë gjë. Jo si opozitarë, si shqiptarë. Ju lutem, thellohuni, informoni, sepse jam i bindur që nga padia po bëni një dëm shumë të madh për cilët nesër të jeni përgjegjës. Ka shi kombit dhe ka shi Zotit. Kaq kam mundor që t'i them sot. Sigurisht që duhet t'i drejtohemi të gjithë shqiptarëve dhe roli jonë është të sensibilizojmë ne
ju, opinioni publik, kjo nuk është çështje e PDIU-së. As e shoqatës Shqipërisë. Kjo është çështje e çdo shqiptari i cili duhet padyshim që të jetë i vëmendshëm, të jetë sensibël edhe kur qeveria shqiptare apo dikush është në ato zyra nuk e kupton, apo është nën presionin e Greqisë, apo nën presionin e vetëve për Bashkimin Evropian, dhe po bën lëshime të cilët nesër, nëse duket në të ardhmen, do të na kushtojnë shumë. Dhe prandaj po them që kjo është një çështje e gjithë. Padyshim që me mbarimin e javës çame ditën e shtunë me 27 qershor në Klogjë në orën 6:30, PDIU-ja dhe unë vetë personalisht do të jemi shumë të angazhuar për të bërë qartë për opinionin publik këtë që po ndodh, rrezikshmërinë që ka kjo, efektet të pachbëshme negative për sovranitetin dhe integritetin territorial të Shqipërisë, duke bërë punën dhe detyrën tonë që ky sensibilizim të jetë, sigurisht duke dhënë argumente, dhe mas saj besoj që jo me ne po të gjithë shqiptarët do të jenë shumë vëmendshëm dhe ka dhe rrugë tjera. Si për shembull protestat apo? Protestat janë gjëja më normale. Tani unë kam parë që ne kemi protestuar për zgjedhjet, për vjedhjen e votës, për PPP-t, po nuk më duket e arsyeshme që çështjet kombëtare të zgjidhen me protestat të shqiptarëve, kashi shqiptarëve apo kashi qeverisë shqiptare. Pra do ishte shumë e rëndë nëse ne do detyroheshim të dilim në protest. Sigurisht nëse qeveria na jep me kuptuar që unë shpresoj që është ignorancë dhe nuk e kanë mendjen, po ndërkohë ne shohim që kjo është me koshiencë, me vullnet të tërë dhe idiotët e dobishëm të Athinës marrin vendime dhe për shqiptarët, atëherë padyshim që edhe protestat janë tullës. Edhe herë duhet ta përsëris që kemi protestuar për shumë gjëra, po të protestosh për integritetin territorial dhe për kombin tat, më duket shumë, sepse besoj që do mjaftoj sensibilizimi dhe ta kuptojnë se çfarë do bëjnë. Nëse nuk e kuptojnë, do të thotë që janë pjesë e këtij skenari, po bëjnë lojën e Athinës dhe pastaj protestat, gjykata kushtetuese apo hapa të tjerë, padyshim që janë plotësisht të drejta dhe të justifikuara. Zoti Idrizi, faleminderit për këtë intervistë.